kamën gjestë gjithve, atëherë si gjithmonë kemi dalë qëtitje me Adrielin dhe me bashkëshortin, sepse këtu është vap, e ka dhënë që gjithë javën dohet shumë vap, kështu që përfitojmë të dalim në mëngjes, dhe pse po shkon ora 12. Edhe po shkon 26 gradë. Po, që tani ka vajtur 26, e ka dhënë që do shkoj 30, por këtu, kur shkon 30, nga Lagështira shumë vap, dhe e ka dhënë që gjatë javës do shkoj deri në 35 gradë. 35 ndoshta dhe më shumë, nuk i di. Jashtë, kurse brenda në shtëpi 40. Po, brenda në shtëpi akoma më vap sepse thithin morët gjithë nxehtësinë. Kështu që tani kemi përfituar të dalim dhe Adrieli e ka zonë gjumi, është perfekt. Rahat, freskët. Po, se frym pak erë tani nga ajo nga pemët, këtu ku dalim ne janë dhe pemë dhe frynë erë, është mirë. Ja, t'ju të tregoj dhe çunin. Ja dhe rruga. Edhe Adrieli. Se është në djelt. A, ta një është në djelt, ja. Opa. Ta në pak në hije. Opa, zjemër. Opa, zjemër. Opa, zjohet. Opa, zjohet, po shtriqet. Oh, oh, oh. Edhe këshu merë edhe këj vitaminën D. Vitaminën e djelit. Shpirti vogël. Tani do shkojmë avash-avash në shtëpi, se kemi një orë që ecim. Dhe shqyr, unë drekën e kam gati, përveç se mishit që duhet bëj. Por e bëra gati që mbrëm, që mos të gatuaj shumë në shtëpi, sepse është apartament i vogël. Edhe bëhet shumë vap, po. Kështu që do shkojmë në shtëpi dhe pas mbasdite, Adrieli ka kërku babit akullore. Kështu që babi do bleja... Adrieli madh. Kështu që babi do bleja kulore për Adrielin. Kanë kaluar 2 ditë që kur filmova për herë të fundit dhe arsyeja është se ka bërë shumë vap dhe akoma është vap. Ka bërë shumë vap, kemi ndënjum branda. Çuni gjithmonë kërkon të pi, sepse ka vap dhe është gjë e mirë që pi, që të rihidratuar. Ndërsa unë vetë dje nuk kam qenë shumë mirë. Dje kam pas temperaturë, ishte ora 12 dhe piva një qetësues për të ulur temperaturën dhe teknikisht më ullë. Mu normalizua deri në dark mu ngrit prap, kisha ethe, më dhimbte koka, nuk ndihesha mirë. Kështu që mora urgjencat, më sakt mamit në telefon, ato që merr me fermat shtatzane dhe mbaslindjes dhe i shpjegova kështu dhe më tha që në qoftë se temperatura nuk kalon për 24 orë, atëherë do vite urgjencat sepse i bie që të bëj infekcion nga lindja. Por sot ndjehem më mirë. Nuk kam pas temperaturë. Ka qen vap, është vap, por nuk kam temperaturë, ndjehem shumë më mirë se dje nuk e di se çfarë pata dje, isha shumë e lodhur, e pafuqishme me temperaturë, me ethe. Me ethe, imagjinoni me ethe kur ishte 32 gradë. Sot është 35. Dje 32 gradë dhe vdiqa ishte dhe kisha shumë ftoht dhe pasaj ishte e çuditshme sepse sa pija qetësuesin nuk kisha ma ethe. Nuk kisha ma ethe, por kisha djers, shumë vap, pasaj mule temperatura. Nëse rëndësi ka që sot s'kam temperaturë dhe çuni po pi. Kur të mbaroj së piri, dhe të tregoj diçka, Adrielit kam filluar t'i bjen flokët. Duket si plakush i vogël. Kam filluar t'i bjen flokët para. Edhe kisha lexuar që shumica e fëmijëve u bjen flokët. Dhe pasa u del floku i ri.
Kështu që pastaj do shohim çfarë ngjyrë do i marrë floku, do i ngjelet kafë siç e ka tani apo do i çelet më shumë siç kisha unë kur isha e vogël, sepse unë kur isha e vogël isha bjonde. Kështu që a do i çelen, do bëhet bjond apo do i erësohen si babi vet ti bën xeza. Nuk e di, do shohim, po do ju e tregoj. Ja, siç mund ta shihni, i ka rënë flokët këtu para, nga kjo anë këtu, edhe këtej, gjithashtu. Po i bjen nga para, ja, kështu e shifni më mirë. Ka pas komplet flok, edhe i ka rënë. Dhe për siguri prapë pyeta mjekun që ose ishte normale, dhe pse di që është, dhe më tha që shumë fmi i humbin flokët, pasi lindin, dhe pasaj i rritën flokë për sëri. Në zimi? Kështë që po i bjen tani e do shofim që fa njërë do i dalin flokë të tjerë. Në zimi, mamit? Shri se është rritur. O shpirt. Ohoho. Këti tani u zgjove. U zgjove e tani do pish qumësh. Oh, pyqyra vetë kur shtrëngohet. No? Po shtrëngosh, mama? Po shtrëngosh? Po bën ato që duhet? Po shtrëngosh, shpirt? Kur është i agjituar kështu, është sepse shtrëngohet. Ka pak si klet. Oh? Qa ishin ato që bëre tani, he? Qa ishin, ishin pola të vogla? Hmm? Jo, ashtu? Se të njerëzi që është këtë qënë? O? A, zemër? Ua, qa goje! Nej, se pa e mbyllë këtu videon, sepse do është që qëni. Edhe, këshu që... Ju falenderoj që patë videon time. Ne së bashku do shifëm në videon e radhës. Mos harroni të bëni subscribe dhe like. Dhe deri atë kujdesuni për veten. Dhe kalofshit mirë. Dhe ja dhe fytyra Adrieli që shtrëngohet. Pachim! Oop!